Te e para, MetaTrader 5. E shtypa. Te stand, ça është ajo, hajde poshtë. Po tha, çoja me screen ku jam po. shtu. Ça, ça, support jam o plak, se s'e di unë. Kam gëtë, su ishno. Shtu jam, çoja screenin deri këtu, ça do bëj tani? O kozak, mos i shirë ropta burë, për pse do të bajmë shpinë unë? Po ku me shkujt, më dha, ku me çu bisedën, ku me ja çu? Po ati i çoja, ati, bëj screen çoja atje. O kos, ka që i Po trashë, ta heq, po e hoqa kthehet nga e para. Mos- O zio, po e hoqa kthehesh nga kthehesh nga e para. Ada, respekt, Ada. Po, robt. Ramatati, respekt, Ramatati. Po me rob shtëpi kthehesh nga e Sa më para. shumë like, sa më shumë like. Sa më shumë like. E, Sa më shumë like, like, Prit. like, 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 sa më shumë like. I kena shkrujt o zio, shi, shi ça të kanë bo, qa e shafa ato ore dhe ti. Ramatati, respekt. Po nuk i shoh dot, ku të shtoj, ja ku jam. Ku të shkoje, ma shkruj pak, ore? Prit, prit. O kos, shite kamerën. O em, në trujt zoti o vlla na balla. Na futur, na Është ke MetaTrader 5, ke faqa MetaTrader 5. Ok, do i thosh me shku aty te standard STP-ja, e para. Sta, standard STP-ja, ngreje pak o kos. Hape ta shofim edhe na o kos. Ngreje pak kështu. Ngreje. Po ikur. Ha. Më fal, jo, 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 më fal. Ku janë standard STP-ja, shife, ngreje ata ose ule, se se di unë se si e Është e kes. para krejt u i di, është bash e para. para krejt. Standard, e shtypa, po. Shtype, e shtypi. Tani ja kërko valutën me çfarë do më tregtu, euro, dollar, çfarë doja. Bëje me dollar o kos, se dollar do t'i Me futi. dollar. Ja. Shtype te dollar amerikan. Respekt, Emiliana. Tani poshtë ja kërkoj password Alex ose ta lej bosh që t'i vi me email ose ta vendosi vet. Si doja ai. E vuna pasportin, vaj. Okej, super. Po ma e men o Tani, kozak, se ke për t'hum lek krejt, ma e men. E ka me screenshot, më vllai. Mira. Po bëdin e gjë. Kariko, Okej, Mira. s'di gjë unë, unë i maj men, rëp, i kam screen krejta. Unë për veti i kam screen Klikoj krejt. kuti thuaj Xio, klikoj kuti edhe Klikoj e kuti, ku e djela ajo kutia vogël, o kos. Femra, Po. femra kush? Klubi, Edhe vazhdo. futa. Bëj Hape ku je tani, ta shohim. Tre post, shpërndajeni live-in, shpërndajeni live-in çuna. Pas ka punë Ku si jam, s'kam nerva, super. oj haf, ka punë me këtë dajrin tonë, nuk ka Dani dhe punë. bëni Qa të shtyp tani, më dha, ja. Bëni follow të Aleksi. Bëni follow të Aleksi. Ha, USTD, apo euro, Dollar. USTD, në rregull. USTD. I dhash, i dhash, po. Qa nxjerr tani? Vazhdoni, bëni like, bëni me like, like, like. Shife, a si e ke live, o vlla, jo, ha? Like, nuk është Të nevojë. jeni në telefonat Xio, vesh po do pak e ta shoh ku është. E po të marr. I kapa 3000 euro. Jam I ka shku te emaili njoftimi. Shko te emaili, një, shko te emaili, shif një njoftim. E kam këtu. URF-ja, URF-ja. Po shko o plak, a e kam këtu, jo po të t'i shesë. Po vllai, i ka këtë ato informacion në burr. I shpjegoj. Erdhi o zio, emaili. Pranoni gjiko çuna për like, pranoj pak për like. Kur kur të ngecish të shpjegojnë çuna. Ja thjesht i thu kam Po të ngec. shpjegojnë të ndihmojnë, o vlla, shkoni, Erdhi o Para se- zio. Ka ardh, ka ardh email o vlla. Dëgjoni shok, për një sekondë të gëzat. Ku të shkoni, nuk më intereson të regjistroni këtu, a regjistroni ku doni. Pa ama në atë një gjë, para se të investoni lek në çdo lloj brokeri, futni emrin si ta bëni, si të regjistroni me dokumenta, do t'ju vije normal letra në email që Po. je bashkangjit me një broker. Okej? Kur t'ju vije, merrni emrat që janë aty, edhe kontrolloni në chat GPT, a janë të licencuar, a nuk janë. Ose shkoni në Google. Kontrolloni para se me bo investimin. Bëra unë një regjistrim aty. Ngjoni Alex. Me 40 dollar mora 1000 dollar. Me 40 Si Armando se s'gjova? Me 40 dollar më kanë paguar mua 1000 dollar. Me 40 dollar regjistrim. Po ai është fat, Armando po të rrezikosh, por s'duhet të rrezikosh, ti duhet me prit një ja, se ajo nuk është bixhoz, po ajo është dituri. Dhe burri huj ka tre sinjalet e fundit që i ka qu, ka kap 1200 pips me 1000 euro, shkosh e 12000 euro po ti rrezikosh e lek. Ose me 500 euro 6000 euro. Po unë them Jo, po jo. si të rrezikoj, Ti e po. lu- Jo, ti e luan 001. Për shembull me 3000 euro Kozaku do të hape 301, 3.301 sha. Edhe ta luje me kujdes. Edhe ta bëje me stop loss që edhe me bosi me hum. O, vlla, çat shtyp tani, o Zio, të marr lekët, 150 euro në 3000 euro kapital. O Zio, Edhe, çat shtyp tani. Sinjali tjetër rikuperohesh. 02 është fix, po vlla, Bëni like, 02 po bëni like, 03 bëni se like, Kozaku bëni dhe ja fuse tre lot aty veç kur ta shofen zero llogorin, edhe mrapa në vazhdo Kozaku janë nisë kanë, se shifnja se çan tu u bë. Po Zio, shive çka kanë nxjerrë Ata valla. na duhen 40 pika. ata. Ke 40 pika. aty. Thonë all the Aloja ti kunt Kozak. accept the on us date Amerika. Sepse më vjen like, shumë like, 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 like. Ama Zio, çat shtyp. Kameni, kameni, kameni. Bravo. Prit një sekondë vlla. Bravo ata, bravo. Prit se do të marr bash Aldon, çfarë se. Bravo, Tekno, Tekno Love, Bëni DJ. like, çuna, krejt like. Respekte DJ, DJ Albania. O Big Brother, shpërndaj pak live-in, o vlla. Shpërndaj pak live. Rezidenca thot ku është o Zio? All Shqipëri, other a ke dokument Shqipëri? Accept. Po, mos ta shtyp kët, që jam në Amerikë. Shtyp kët Jugu tjetër. veriu. Tekno Over, Jugu veriu, respekte. No, prit një sekondë, por se janë njerëz në punë, o vlla, rob shtëpisë, ma hapin telefonin, Tekno s'u kujtojnë Love, se respekte, vlla. E shtypa o Zio. Faleminderit veriu. Jo, ma shtyp që se regjistrohesh o dele. Pasaport, o Shtyp regjistrova, të parën, thotem thot, kot. shtyp të parën, bëm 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 rapsh. O Tekno Love, O vlla, bona, Limoni ba. Packer. All other ex DJ Tekno Love, shpërndaj. America, all other, all others. Shtype all Po pra atë others. shtypa, atë shtypa, ro, pa Okej. thënë ti fare. Veta shpërndani live. O kazak mos gabo bre, pash halal mos gabo se s'regjistrohesh dot. Bëni që të gjithë follow sa jeni aty. në, në katër grupet follow të Alex Visha është account i ri. Se pa Alexin do falimentojmë që të gjithë në TikTok, ta dini. Pa Alexin falimentojmë që të gjithë. Herë më djali e këtë! Është ti amerito suportin rop të vdekurajo Po pa Alexin do falimentojmë që të gjithë olla burrash. I pasja, Si i jugu si pasja veriu. forta. Jo, jo, nuk ka të forta, është realiteti vlla, realiteti, ky është realiteti vlla. Për zotin po fikse vëlla, shiko. Është- Çuna dhe goca. Mos shiko Johnny Alex. se Kozaku, Kozaku Ajo është investim për kokën.